Atëre, goca, veçuna që kemi këtu në studio. Si shpe thosha sot në gazetën ma, po kemi vajzat ekranit të cilat na mësojnë se si, ose na tregojnë se çfarë gatuajnë ato për tavolinën e madhe të vitit. Personazhe të njohura, personazhe të dashura për shumë prej jush, unë dua ta kthej në një lojë. E kam gazetën ma, po këtu përpara, ju nuk e keni parë, unë e kam parë, kam gati vajzat, fotot madje të ushqimeve që ato gatuajnë dhe pyetjet do të vinë njëra mbas tjetrës. Unë do ju them emrin e vajzës. Pan. Ju do të më thoni se çfarë mendoni ju se gatuan kjo vajzë për vitin e ri. Dakord. Dakord, nëse e gjeni, keni për të fituar një kofë shpule. A duhet ta gjejmë vetëm ne në studio apo dhe dëgjues? Ai që grumbullon më shumë pik, nuk kemi shumë kofë. Kemi vetëm një kofë shpule. Por ai që grumbullon më shumë pik do ta marri, është e ngrirë, por mund të shkrihet, mund të gatuhet. Mund ta gatuajë njëra nga vajzat. Mund të bëhet sup. Ndoshta mund të shpejt atëherë. Mund t'ja gatuajë njëra nga vajzat. Atëherë vajza e parë e ekranit në këtë, si thua, është Sonila Meço. Sonila Meço, ieri se ç'bën Sonila Meço? Sonila Meço. Një sekond, çfarë mendon ti se është gatimi i saj i preferuar? I preferuar. Jepi. Sallatë ruse ndoshta? Sallatë ruse, thotë ç'ne? Po nuk e di. Sallatë amerikane ndoshta? Mua më pëlqen shumë sallata ruse, prandaj. Iku, je gabuar, e dështuar në këtë quiz ieri sakaj. Altin, çfarë gatuan Sonila Meço? Unë besoj se do gatuaj Zoq Fshati. Zoq Fshati. Gabim. Gabim. Ah, ja, më lart. Cik më lart? Po, gjelin e detit me përshesh. Gjeli detit me përshesh, jo, sa në gjel detit me përshesh. Po, se ka më si, gatim tradicional, nuk, ha? Katunele. Wow. Mirë, atër mund të të bëj një pyetje, sa për të ndihmuar veten? Ska zemirë. Bën pjesë gatimi kësaj të këmbëlsirat, apo? Bën pjesë e këmbëlsirat, dhe është keku me moll. Oh, my God. American apple pie. Si ka mundësi? Jo American pie, apple pie. American pie ishte ajo me vrinë. Kjo është ajo qëfar do taj Sonila për vitri, ha? That's what she's gonna cook. Oh, zot. Ok, iku. Pra dështuan që të gjithë në këta. As një pik për shpërndar dhe da një kofësha e ngrirë mbetet mua. Vazhdojmë me një vajzë tjetër. Ermira Çausholi. Nga programi Njerëz të humbur. Rrëfime dashurie. Yeah, yeah. Rrëfime dashurie, po. Histori dashurie. Ngatruam. Diçka me dashuri. Histori, po. Histori dashurie. Çfarë gatuan sipas jush Ermira Çausholi? Ne bëhet fjalë vetëm për vitin e ri. Është një ëmbëlsir, kujdes. Atëherë mua më shkon mendja te tradicionali, apo them baklava. E pasaktë Rita Sakaj. Altin Sule. Tani nuk e di, domethënë mos mund të jetë është ose po them nuk po komentoj për ieri, mund të jetë saktë që është ajo si quhet ai building ajo. Building. Building nuk quhet asgjë, Altin. Building quhet një ndërtesë, por një ndërtesë nuk ka. Budingu. Po. But you have to drink your tea. Si thotë tek Pink Floyd. Po spive çaj, nuk kemi një puding thotë. Okay. Iku, edhe ti e gabim. Un them tulumba. Tulumba. Tulumba ti hangsh, se nuk ka tulumba, ka baklava. Ka gjetur kofsha e pulës i shkon njerit. Faleminderit. Njerit në rast se ti humbet këtë, duhet t'ja pasosh kofshën atij që është fitues në atë momentin tjetër, okay? Dakor. Iku, vajza e radhës është për ne. E ka emrin kjo vajza Aurela Hoxha. Aurela Hoxha, stiliste, më duket, e modës. Vista e modës. Vajzë kinga. Vajzë kinga duhet të thënë. Tani mes nga sytë e kësaj unë them që nuk dit hapi peta. Nuk dit hapi peta. Përse petat me sy hapi mirë. Përse ka pra. Jeri hap me sy. Tani jebi Altin. E vështirë. Përshesh me pull ndoshta? Përshesh me pull, jeri shumë mirë. Altin? Unë tani nga hunda e kësaj, kjo duket që nuk dit gatuaj, kështu që unë them që kjo rrezik mish zgare. Mish zgare. Fotografia është vetëm fytyra se po ta shikohet gjithë trupi, kjo di çfarë mendoja. Altin. Unë mendoj që kësaj do i gatuaj mami darkën e vitit. Ja gatuaj mami, pra nuk ke asnjë opsion. Nuk ka për gatuar. Okej, okay, di tort me çokoladë. Oh, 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 tort oh, me çokoladë e pandezueshme. E pandezueshme. E bëj me hundë tha. Me hundë e bëj. Si ka mundsi? Me hundë e bën. Kemi vajzën e radhës, tani është Anjeza Maja. Anjeza Maja. Anjeza Maja nga emisioni Rreze Dielli në Jeri ke ndonjë ide për Anjezën? Kujdes. Mund gatuaj Anjeza. Me këtë fustan. Anjeza mund të ketë mësuar shumë për të gatuar. Por sallat me lule. Nuk e di. Nuk e di. Ore njëra prej këtyre, a di me gatu përshesh me gjel ditë? Po, ieri tani jep alternativa tonë. Nuk është pyetje. Po jo, kjo ieri u doja, iku. Tani duke qenë se un kam dëgjuar që Anjeza të thon pitën me djathtë do gatuar. Djathtë është sakt. Hey. Ta thon, që ta thon. Por që jo, jo. Kujdes, kujdes. Gatuan diçka, okay, ju ndihmoj pak. Gatuan diçka të shpejtë.
Të shpejt. Diçka të shpejt. Jo. Diçka të shpejt. Diçka të shpejt. Jo, okay. Lepur. Diçka të shpejt. Lepur thotë Anisa. Doni ta dëgjoni se si bëhet. E nisim gatimin duke marr zonjën Lefka. Po prandaj thashë, e bën zonja tefta dhe e bën zonja tefta dhe do të nisur për këtë. Jo, them që ditë gatuaj shumë. Edhe drejtuese programit Kushe ngriti flamurin, që ishte goxha interesant gjatë muajve të pavarësisë. Jeri nga një gjë apo s'ka asnjë, Jeri është ka humbur fare. Gjithsesi, atë biftek dhe sallatë. Diçka gjigande. Gjigande. Po ju ndihmoj, diçka gjigande. Atë bie poshtë ideja ime mbi biftekun. Jo, biftek me sallatë, do të thuaj biftek. Unë besoj se Monika Stafa do gatuaj struc. Ja. Po unë them që kjo do ta bëj gjelin e detit. Kjo gjelin e detit më përshesh se. Ndoshta një gosti të tëra thot përveç ëmbëlsirave. Everything që nga një koqire. But the sweets. Mm-hmm. Fantastike. Një gatim që dhe merë ka mend. Kush do haj me Monika Stafën, do haj me mirë. Jeli më shashti, është për sajtë njerit, njeli mbi tavolin. Lumë si a i që është në tavolin me të. Edhe e fundit, jo, e para fundit, Floriana Garo. Floriana Garo. Floriana Garo, kolegja kolegu ton, në festival. E Kelit. Kolegja kolegu ton, pra, e Kelit, po kujt. Po kam përshtypjen që dhe kjo... Demi nuk është njëra nga vajzat e sot, së zhvajz. Po kemi Florianën. Çfarë gatuan Floriana thon juve? Tani duke qenë se Floriana nga madhësia është goxha e madhe. S'është e madhe, është e gjatë. Gjatë, fal. Është e madhe. Betoj se mendoj se do gatuaj mishkal, ja. Mishkal. Kal serb madje. Nuk e di pse un kam përshtypjen që do jetë pak e reduktuar në gatime kjo, ndoshta. Mishkal nga Floriana Garo. Ndoshta mund të ishte kek me arra për shkak. Kek me arra. Jo, ieri i afruar shumë, po të arrat ke çaluar. Që kjo është me diet. Me diet mund të jetë, po. Po, ndoshta në 3 leçe. Në 3 leçe. Po të do. Me diet. Edhe 3 leçe. Është për dietën. Kek me shokola. Oh, shokola de la cake. Très bon. Très bon. Ka dhe një film nga Johnny Depp me shokola, po jo. Iku, dhe e fundit në listë. Oh, Arbana Osmani. Kjo është e fundit. Po. E po të paktën kjo ndoshta dim të gatuaj gjelin e detit. I me përshesh. Kjo duhet ta gatuaj tani. Kjo duhet ta gatuaj. Unë mendoj që do gatuaj salcice pa vaj. Salcice pa vaj. Salcice pa vaj në digan. Gatuan. Jo, gjelin, po se gatoj gjelin dhe kjo. Edhe Olta është në mendimin tim. Do më zgënjej shumë. Unë po mendoja më tepër si një big. Po do ndesh një big something shumë. Do të ishte një big brother. Ka bigun para. A po gjeli deri nuk është as i vogël, ha? 1001 krapule. Po pse mos ishte ashtu? Gjelin e detit. Po po. Bravo, li dikush ditën. Ndesh gjeni deri te Tibrania që ta gjenit një. Aman. Shkëlqyshëm, është gjel deti me pshesh, çfarë gatuan prezantuesja. Le të kalojmë tani tek Chenizi. Chenizi nga Jennifer Lefti gatuar miqdashur me repa, karrota dhe erza.